Arrestimi i 9 mjekëve në Shkodrë është një skandal dhe autoritetet e drejtësisë duhet të bëjnë një hetim të thelluar. Në asnjë rrethan nuk mund të trajtohen bluzat e bardha si kriminal ordiner dhe pikërisht në qytetin e Shkodrës djep kultura dhe humanizmi. Deklarata është bërë nga kreu i Konfederatës së Shqipërisë, Kol Nikollaj, në një reagim për Adrianet. Konfederata Sindikatave të Shqipërisë kërkon që 9 mjekët të dëmshpërblehen, por do të devijojë hetimi lidhur me rastin e korrupsionit, pasi autoritetet e vërtet duhet të nënshkohen. Prokuroria, policia, strukturat hetimore të antikorrupsionit, por edhe qeveria shqiptare duhet ta vijë gishtin plag dhe pa tjetër që duhet dënohen të korrupturit, pa tjetër që duhet dalin për para ligjit të korrupturit, pra absolutisht të mos ndodhin ngjarje dhe mos përsëriten si ndodhin në Shkodër para disa ditësh, që në formë populiste, në formë propagande, pa asnjë rezultat hetimor, u arrestuan dhe u ndalën në formë abuzuese mjekët dhe infermierët e këtij spitali, të cilët më vonë sigurisht që drejtësia tha fjalën e saj dhe i loroi. Ndërkohë, duke parë me shqetësim largimin e mjekëve dhe infermierëve nga Shqipëria, Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë propozon rritjen e pagave për infermierët dhe doktorët. Këtë praktikë kanë ndjekur vende si Bullgaria, Turqia, tha kreu i Konfederatës së Sindikatave, i cili kërkon qeverisë të veprojë sa më shpejt për të ndaluar hemorragjinë e largimit të bluzave të bardha.